Projekti financuar nga Bashkimi Evropian Mbështetje për Agjencinë e Regjistrimit Civil dhe Sistemin Unifikuar të Adresave ka hyrë në fazën e tij përfundimtare. Agjencia Kadastrale e Kosovës me mbështetjen e projektit ka prezantuar sistemin informativ të regjistrit të adresave, I cili do të shërbejë si regjistër elektronik I adresave për mbar Kosovën, përfshirë dhe harta digjitale të adresave. Këtë sistemi ka paraprirë një punë bërë në terren për komuna për të mbledhur të dhënat e nevojshme për rrugët, emrat e rrugëve, ndërtesat dhe hyrje që ndodhen në Komuna që janë entitetet kompetente për mirëmbajtjen dhe përditësimin e të dhënave të adresave në Aris, ndërsa Agjencia Kadastrale mbikëqyr dhe mirëmban sistemin në nivel qendror. Përveç kësaj sistemi geoportal do të prezantohet dhe do të mundësoj qasjen e qytetarëve dhe palët e tjera të interesuara për të kërkuar adresa ashtu siç përcaktohet nga Agjencia Kadastrale përmes Aris. Shefi operacioneve në zyrën e Bashkimit Evropian PSB-e Kristof Stok tha: "Sistemi I adresave do të jetë I dobishëm për të gjithë në Kosovë, institucionet publike si gjykatë, kompanitë prodhuese, bizneset private dhe anëvisërit. Me një sistem të unifikuar të adresave mund të përmirësoj një sër shërbimesh që nga shpërndarja e postës deri tek shërbimet më të shpejta emergjente."